Nga sa më shumë projekte dhe sa më shumë sukses. Erandi thet kishte këndu atë këngën, që një vogël i mendushëm? Hypi sipër te ato hekrat. Aha. Kitara unë shtrirë kështu. Edhe vetë. Erandi flet te divani. Edhe tha, po më zë, thash unë ja të na zë gjumë, thash, do të këndoj një këngë, tha bërdau hypi aty sipër filloi. Qengji i vogël rri mendushëm be, be, be. Pse më... No, më rryll. Shko jashtë. Po jo, me që të shku me jashtë, se aty janë gjithë. Do me, do me një qikë shumë. Ylli, ke një kështu si mizë jeshile mbrapa. Është, ua sa jeshile. Jo mbrapa te pantallonat. Këtu? Po. Vetëm shkundi pantallonat. Po dal jashtë. Ishte shumë jeshile, si semafor. Ra në tokë, ra në tokë. Derisa të shkosh jashtë, ra, ra, o. Okej. Ishte një ngjyrë e bukur. Janë qetësu shumë gjakrat sot, pas prime-it djeshëm. Kështu është gjithmonë mos një ditë mos. Jo, ama shembull e shoh edhe Big Mama sot pak më ndryshe. Është smur. Po smur. Tha që do shkonte te Plevica. Edhe më ka fol pak më ndryshe sot, pak më qetë. Njerëz jemi? Ashtu si unë, sa e normal. Vetëm uroj mos përsëriten gjërat. Ata pinkët do i rri t'i vesh për në prime të Lulus. Gjata i ke? Po gjata. S'mi ka sjell mu i palë gjata, vetëm të shkurtra më ka sjell. Si ke të shkurtra? Roz. Roz? Janë këshu apo treqerik? Si? Këshu më. Sa bukur. Edhe bluzën e kam me mëngë gjata. S'e di. Çuditem me këtë rastin Andrea në duel Big Bass, nuk është se i shoh ata shumë intenziv këta njëri me tjetrin gjatë javës. Po çfarë do të të bëjnë? Aty luftojnë me shpata? Jo, nuk po them këtë. Aty në prime ju a tha Big Bass nga A-ja deri në Zh gjithë një nga një. Po. I lë njërë qetë. Ku është varri i Rikut? Ky është varri i Rikut? Në varr. Ky s'është. Çka ke vënë atë më Rik? Është varri im tha. Ah, ça jete. A pa ti ngele duke thënë ça jete ti. Jetë bën e linara motra. Kur shoh kështu këtë pamje sipër, kujtohet kur ishim vegjël që shkonim te gjyshërit, te stallat, te gjërat, ua. Sa kujtime nga fëmija më sjell ky ambient këtu. Nga fëmija, nga fëmijëria. Nga fëmija. Sa kujtime nga fëmija më sjell ky ambient këtu. Ti je. Fëmijëria, moj fëmijëria, moj Alba. Zej pak mend. Piva dhe unë ja dy pika nga ajo e Frederik. Ah, prandaj që ke keq. Jo, jam shumë pozitive sot, jam shumë e të mira. Mos jetë vërtet kanabis ajo që e ka Frederiku e s'e din asnjë. Lot. Oh. Kujtohet fëmija. E s'e di se tani më kujtua ai momenti kur mblidheshim në fshat gjithë fëmijët edhe shkonim çeftas te oborret e gjithë komshive që ishin fisit tanë. Ja mblidhnim gjithë frutat edhe i nxirrnim rrugë i shisnim. Për të mbledh pare, për të shku në dyqan, për t'i harxhu për ëmbëlsira. A të zuri gjumi, moj? Ditë është, kryefermerja s'duhet të flejë. Po pusho 10 minutë, po më dhemb koka. Okej, pusho ti, unë ika për jashtë atëherë. Hajt, po të pres për jashtë të pushosh pak. Ua, Lushi flen, ço, moj. Ti s'je kryefermere, të ka ik posti, hajde aty. E, se do më dali në një që, po ik. Uuu, Moj Elinara! Po ça ke me mua, moj, u sa më dhëdha, ju jam... Kjo vjet tjetra të zbulon, robi... Fle dhe lakuriq ndonjëherë. Po kjo pikë e zezë. Flash News, Trink, kape lajmin. Pikë. Ej, ama i pëlqeu gjesti? Po jo, më më pëlqeu, po që të bëj unë ty? Po ti pse le kështu? Po sikur fryj kam veshur brekë, pa. Po sikur fryj era. A, mi pas ke vesh, po kështu nga kjo pamja duket sikur po s'ke vesh që të them unë ty? E ka dhe me këndvështrim këtë gjënë. Edhe plus plus, prit shof kamerat, ja, shef kamera është këtu, e ka pa që kamera është këtu, edhe s'e ka problem. O, ti goce. Tallem! E, po që Elinara më në formë prej nesh për zotin. Hallall qoftë Elinara, duhet na e tregosh sekretin, Po përveç gjenetikës. Më ka rujt zoti për një gjë të mirë. Përveç gjenetikës. Më ka rujt zoti për diçka meraviljoza. Oh, do me thënë për në një burrë të hajrit, hallall, ë? Hmm. Ah, ky burri kush mund t'jetë? Normalisht që e meriton. Po mos e meritosh ti, kush ta meritoj tjetër? Po të ftoj në dasmën time, pa me. Sa qejf i kam dasmat. Ishalla po më bëhet mundi një dasëm këtij viti. Po ti do të bëhet se jetën para e ke. Po unë du mezi e pres. E di si jam gati. Fustanin e kam gati. Vendi ku do bëhet dasma është gati, make-upi është gati, parukierja është gati. Mu më ka ngel vetëm kryesori i punës, vetëm burri. Gjithë gjërat tjera, tana gjërat janë gati. Po këtë këtu që ke këta, po? Ha? E ke të gjetë, nuk e gjete këtu. Ja të shofim tani se si do vazhdoj ecuria, procese si për jena. Po, më thuj. A mi ke pa që ata pantolla se kam një zinxhir të nonës dukatit në xhep? Nëse Jo. i ke marrë, s'u të më interesu për pantolla, veç zinxhirin, apo kupton, se Jo. kam që 5 vjet dhurat. Ta them drejtën as nuk jam prek fare. Se s'jam tu i gjetë kërkon Te gjërat personale s'jam prek asnjëherë këtu. Se di ku janë, këqyra gjithkon, që 3 Ku i ditë jam mban të mend për këqyrë. herë të fundit? Në tel janë konë, Big Mama mi ka la, i ka qitë në tel edhe nuk janë pantollat. Mos i ke marrë pa dashje, Jo, jo, jo. Dardane, jo? Dardi jo, besë. Po t'i kontrollojmë edhe njëherë? Pantollat e hymjes, kur jam hi. Ku? Po, për jashtë, këni. Çfarë, si i kisha? Pantollat që jam hi këto, gjinsa janë, mhm. krejt gjana kështu. Komplet. Po atë ditën e zinxhirin që e kom pasë në fyt, e kom hek, e kom qitë në xhep. Po. Edhe këtu kur më kontrollun, e po në ato qika, thash du me marrë me veti, apo din se e kam po. nanës që ma ka bo dhuratë. Është një Shqiponja, një Skënderbej, për pantolla sot të mani, po se zinxhirin e kam dhuratë. Në kështu rasti që e din edhe ditën fiks se kur është shumë, shkon te Plevica, Që një.